Për të kjo nuk ishte atentati i parë në radhë. Por ndër gjithë të tjerët që i kishin ndodhur në harkun kohor të pak viteve, ky ishte më i rëndi. Jo thjesht për faktin që plumbat këtë herë u derdhën në hyrjen e banesës së tij, por sepse ndryshe nga të gjithë sulmet e tjera të armatosur, plumbat këtë radhë nuk ursyen as dy fëmijët e tij të mitur. Por Gentian Betja, ky personazh problematik i botës së krimit, ishte i paralajmëruar shpesh për fatin e keq që e priste. Ai e dinte fort mirë këtë gjë. Dhe ishte kjo ndoshta arsyeja përse pjesën më të mirë të kohës ai e kalonte i strukur thuajse në ilegalitet të plot. Ajse në fshatin Larushk në Fushkruj, ku jetonte me familjen. Në këtë vilë në duke jo dhe aq të fortifikuar, por me hapësirën e nevojshme. Nga ku mund të kontrollonte të gjithë peizazhin kërcënues përreth. Ai dukej shumë rrallë kohët e fundit. Gjë për të cilën me sa duket kishin dijenia të shënjestruesit e tij. Ata të cilët kishin kohë që e ndiqnin nga pas për ta vrarë. Me siguri, të njëjtët që i kishin kryer disa atentate në seri, por që kishin mundur vetëm ta dëmtonin fizikisht, por jo ta eliminonin plotësisht. Në këtë vazhdim atentatesh, mendohet të ketë qenë edhe ai më i fundit, i ndodhur në orët e para të mëngjesit të datës 4 korrik 2023, të radhë në portën e vilës së tij. Ku këtë herë, atentatorët apo porositësit e eliminimit të Gentian Betjes, me sa duket kishin marrë urdhër që tashmë të qëllonin pa hezitim dhe ndaj familjes së tij të ngushtë. Dy fëmijëve të tij ende në moshë të vogël. Duke lënë plagosur rënd djalin e tij të madh 13 vjeçar dhe lënduar lehtë më të voglin vetëm 10 vjeç. Si dhe duke i marrë jetën kunatit të tij, Ramazan Sino, 29 vjeç. Një sinjal i qartë tani më për objektivin Gentian Betja, se në arritjen e qëllimit për ta eliminuar, vrasësit nuk do të kursenin më askënd. Sado që ai të fshihej, madje as fëmijët, gjën e tij më të shtrenjtë. Në lidhje me ngjarjen e ndodhur në oborrin e banesës së shtetasit Gentian Betja mëngjesin e datës 4 korrik 2023, rreth orës 00:15 në fshatin Larushk, në Kruj, ju bëjmë dije se si pasojë e plagëve të marra kanë ndërruar jetë shtetasi Ramazan Sino, 29 vjeç, se dhe janë plagosur dhe ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve, dy të mitur të moshës 13 dhe 10 vjeç, respektivisht nipat e tij. Sipas dinamikës së ndërtuar nga grupi hetimor, gjithçka thuhet se ka ndodhur në hartën kohor të pak minutave, në ndërimin e mesnatës. Autorët, të cilët dyshojnë se kanë qenë tre të tillë, mendohet se e kanë pritur makinën e drejtuar nga kunati i objektivit të atentatit, në të cilën udhëtonin edhe dy niprit e tij, në rrugën kryesore të fshatit Larushk. Vetëm 100 metra larg vilës së familjes së Gentian Betjas. Ata dyshohet se sapo kanë parë makinën që tafrohej, kanë dalë me armë zjarri në duar dhe janë drejtuar me shpejtësi drejt automjetit ku ndodheshin Ramazan Sino, kunati Gentian Betjas, dhe dy niprit e tij. Në këtë rast, djem të objektivit të vërtet atentatit. Sipas provave të gjetura në vend ngjarje, autorët mendohet se kanë derdhur drejt makinës së viktimave të tyre mbi 20 plumba, çka tregon edhe për ashpërsinë me të cilën ata kanë vepruar. Gjatë kqyrjes së vendit të ngjarjes, policia gjeti 24 gëzhoja plumbash, ndërsa 4 gëzhoja janë gjetur në vendin ku ka qëndruar fillimisht e ndaluar makina e autorëve. Me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorit të dyshuar, shërbimet e policisë kanë ushtruar kontrole në 3 banesa, si dhe kanë shoqëruar 3 persona që mund të kenë dijeni për ngjarjen. Personi i parë që dëgjoi krismat e gjata të armëve që vinin nga fare pranë banesës së tij, ishte një afërm i Gentian Betjas. Ai që doli i pari të shikonte se ç'po ndodhte jashtë banesës së tij dhe që u përball me pamjet e rënda të atentatit. Ai tregoi për grupin hetues se nuk mundi të shquante në errësirën e natës autorët. Por ndërsa grupi hetues po kryente shoqërimet e para në lidhje me ngjarjen e rëndë, policia u lajmërua për një makinë e cila ndërkohë po digjej, jo shumë larg vendit të atentatit, në fshatin Tapiz në Kamës. Pas marrjes së njoftimit, shërbimet e policisë kanë shkuar më njëherë në vend ngjarje, ku kanë rrethuar zonën dhe ngritur pika kontrolli. Në orën 00:40 në Tapiz te Lapidari, shërbimet tona u njoftuan dhe u gjet duke u djegur një automjet, dyshohet tip Volkswagen. Por edhe pse vila e Gentian Betjas ishte e survejuar nga të gjitha anët e saj nga kamerat e sigurisë që monitoronin të gjithë territorin. Sipas grupit hetues, pamjet filmike kanë mundur të inkuadrojnë vetëm një nga autorët e atentatit. Edhe pse në vendngjarje thuhet të kenë qenë edhe tre të tillë. Gjatë kqyrjes së makinës së djegur në Tapiz, policia gjeti në brendësitë të saj tre Kalashnikov, ndërsa ashtu si në shumë raste të ngjashme, edhe këtë herë targat e përdorura në makinën e autorëve rezultuan të vjedhura,
në Tiranë. Në atë orë kur ndodhi atentati, unë isha në shtëpi. Me të dëgjuar krismat, dola të shikoja nga katri dyti banesës sime që është ngjitur me atë të gëntjan mbetjes të cilin e kanë kushëri se çfarë kishte ndodhur. Në atë moment, unë pash tre persona të largoheshin me vrap, por nuk munda të shquaj asnjërin prej tyre. Arrita të shquaj që një prej atentatorëve i priti me makinë. Me tu afruar te makina, ata qelluan sërish, këtë herë në ajër. Por edhe pse viktime sulmit mbeti 29 vjeçari, Ramazan Sino, në të rast ku nati gëntjan mbetjas, grupi hetues nuk ka dyshime se objektivi i vërtet i këtij atentati tragjik ishte vetë ky i fundit. Sipas grupit hetues, autorët kanë hapur më njëherë zjarr në momentin që Ramazan Sino po zbriste nga makina me niprit e tij. Ndërsa kanë nisur të qellojnë, edhe pasi kanë kryer atentatin. Kjo me siguri për të friksuar çdo kënd që ndërkohë mund të kundërpërgjigjej me armë. Sipas dëshmitarëve të ngjarjes, autorët kanë qelluar dy herë. Një herë tek banesa e Gentian Betjas dhe disa herë të tjera në rrugën kryesore, aty ku u gjetën dhe 4 gëzhoja, ku në total janë sekuestruar 28 gëzhoja. Sipas të dhënave që ka siguruar emisionin në shënjestër, Gentian Betja thuhet të jetë kthyer në banesën e tij vetëm një natë përpara atentatit, gjë e cila duket se nuk i ka shpëtuar vëmendjes së vrasësve të tij, të cilët mesa duket kishin kohë që ishin qepur nga pas për ta eliminuar. Por që masat të cilat Betja kishte marrë nuk ua kishin mundësuar një gjë të tillë. Dyshimet e para të policisë ishin se Betja ndodhi në makinë me kunatin dhe djemtë e tij natën para atentatit, teksa mendohej se ai kishte zbritur nga aty disa minuta para se të konsumojë krimi. Këto dyshime u vërtetuan si të vërteta nga grupi hetues pas marrjes në pyetje të djalit të vogël të Gentian Betjas, i cili pohoi para tyre se babai kishte qenë me ta në makinë pak minuta para atentatit. Babai ka qenë në një makinë me ne para atentatit. A i zbriti vetëm pak metra para se të mbërinim në shtëpi. Nuk e di se ku shkoj. Por ndërsa Gentian Betja është zhdukur pa gjurm që nga nata e krimit ndaj familjes së tij, burimet pranë grupit hetues bëjnë me dije se së fundmi ai po bëhej gati të zhvendose jashtë Shqipërisë, me qëllim për të fituar qetësinë e munguar në vendin ku jo vetëm kishte hapur shumë të lashe, por dhe ishte futur në shumë të tilla. Dhe që tashmë po kërcenonin hapur edhe sigurinë e familjes së tij, ashtu sikurse edhe në të vërtetë ndodhi. Ndërsa lidhur mbi viktimën, Ramazan Sino, ai thuhet se kishte punuar për një kohë të pacaktuar si shofer në prokurorinë e apelit në Tiranë. Unë nga e cila nuk dihet se kur ishte tërhequr, ashtu si edhe arsyet. Gentian Betja prej më shumë se një viti kishte ikur në Holandë, por autoritetet nuk kanë informacion se Gentian Betja ka kërkuar azil politik atje. Ndërkohë që janë duke u kryer një sër veprimesh hetimore për të zbuluar vendodhjen e tij. Por cila është e shkuara e errët e Gentian Betjas? Dhe pse ai është bërë shpesh prej disa atentateve të rënda? Çfarë lidhet atë me vrasjen e komisarit të policisë Dritan Lamaj dhe zhdukjen e Enver Stafukës? Por edhe me dy ngjarje të tjera të rënda. Ngjarja e parë në të cilën Gentian Betja del se u përfshi është ajo e vrasjes e komisarit të policisë Dritan Lamaj, i cili u qëllua për vdekje më 24 shkurt 2013 në Tiranë, brenda makinës së tij. Vrasje për të cilën u mor në akuzë biznesmeni Arben Froku, në atë kohë vëllai i deputetit kristian demokrat Mark Froku. Gentian Betja, që thuhet se bashkë me Enver Stafukën, i siguroi Arben Frokut makinën me të cilën kreu krimin ndaj shefit të komisariatit nr. 6 në Tiranë, Dritan Lamaj. Pas një përplasje fizike që dy të fundit kishin pasur më herët. Por, si Betja ashtu edhe Stafuka, do të shpalleshin më vonë të dy të pafajshëm lidhur mbi këtë ngjarje, pasi gjykata vlerësoi se nuk ishte prova të mjaftueshme për të provuar akuzën ndaj tyre. Por emri Gentian Betjas shpejt do të dilte në një tjetër ngjarje, të herë në atë të zhdukjes së mikut të tij Enver Stafuka, mbrëmjen e datës 8 shkurt 2015, ku Betja, si shikohet edhe në këto pamje të transmetuara më herët nga emisionin në shënjestër, ishte i pranishëm në takimin që Stafuka pati me disa eksponentë të rëndësishëm të krimit në fushkruj, por jo vetëm. Por që ai nuk foli kurrë se çfarë ndodhi me mikun e tij, i cili vetëm pak minuta pasi doli atë natë nga lokali në qendër të fushkrujës, u rrëmbye nga një togë maskuar policësh. Rrëmbimi dhe zhdukja pa name nishan e mikut të tij duket se do të ishte edhe prologu i atentateve të vazhdimta, që do të kryeshin nga Gentian Betjas. Në shtator 2016, ai shpëtoi mrekullisht një shpërtimi me lëndë eksplozive të vendosur poshtë automjetit të tij. Atentat nga i cili mbeti i plagosur në njërën nga këmbët, por që fatmirësisht nuk i mori jetën. Në janar të vitit 2022, ai u bë prej një atentati tjetër, të herë në fushkruj, ndërsa po u thonte me makinë së bashku me Klodian Stafukën,
ku Betja mbeti i plagosur në krah, por i shpëlici i burgjeve, që sot po kërkohet me ngulm të vritet. Delet e në dy ngjarje të tjera. Ai thuhet se ishte ndër personat e fundit që komunikoi me biznesmenin Ilias Çali para se ky të vritej mbrëmjen e 3 prillit 2022, ndërsa po kthehej me makinën e tij nga Rinasi në drejtim të Tiranës. 3 apo 4 ditë përpara se të vritej, kam qenë në shtëpinë e Ilias Çalit për vizitë bashkë me gruan dhe fëmijët. Flisja me të vazhdimisht. Për herë të fundit kam shkëmbyer mesazhe me të, një orë përpara se të vritej. Iliasi më dërgoi një video fetare dhe më shkroi: "Dëgjoj se jam fjalë të mëdha." Unë i shkrova: "Jam tunet në shtëpi" dhe i dërgova një foto nga telenovelat e Ertugrulit. Në dëshminë e tij, Genti Ambetja tregoi edhe arsyet pse nuk ishte shkuar në varrimin e Ilias Çalit. Çali që ndërkohë i kishte thënë se minierën e kishte marrë sërish në zotrim. Ai më tha që e ka marrë vetë minierën. Lajmin e vrasjes e mësova nga televizori. Në varrimin e Iliasit nuk shkova, sepse unë kisha miqësi me të, por nuk kisha lidhje të forta me familjen e tij. Alibi e tij për të mos shkuar në varrimin e mikut, me të cilin kishte pasur hyrje dalje familjare, nuk ju duket aq i besueshëm hetuesve. Ai mendohet se nuk shkoi për t'i dhënë lamtunirën e fundit Ilias Çalit, me qëllim për të shmangur kontaktet me disa personazhe të tjerë nga Nikla, që gjendeshin atë barim. Personazhe me të cilët Betja thuaj se kishte krijuar konflikte dhe përplasje të lindura kohët e fundit. Po kështu Betja ka dhënë dëshmi dhe për atentatin ndaj Marklin Hakës, një tjetër ngjarje për të cilën ai dyshohet se qëndron pas atentatit ndaj këtij të fundit. Personazh me të cilin ndan një urrëtie të gjatë. Ndërkohë që Betja thuhet se është aktualisht një prej kundërshtarëve të përbetuar dhe i vëllezërve Valter dhe Durim Bami, edhe këta të cilësuar si të fortët e fshatit Nikel në Fushkruj. Personazhe, banesat e të cilëve ishin të parat që u kontrolluan nga policia, fill pas atentatit të mbrëmjes së 4 korrikut. Valter Bami, i cili ishte edhe një ndër të parët që u morën në pyetje nga policia në lidhje me atentatin e fundit ndaj familjes së Gentian Betjas. Siç dhe më gjetët, kam qëndruar në shtëpinë time në gjumë. Nuk kuptoj përse më keni shqetësuar, pasi nuk kam përplasje apo konflikt me askënd.